Tmerrin. Me femna, sa. Ti të xhelozu, të pitela, të kështu kështu Valbona ti. La e! La e, shkoj ti Valbona. Po do harrosh që ke kamera, po se... Po, po. Unë me Laer, Laer, ti këtë ve Valbona, kujdes mikrofonin. Ka mikrofon aty. Ja, po ta bëj një pyetje, si sinqerisht. Një gojë, një gojë faceni pidursi, maluma pidursi. A e si a e menon jetën jashtë me me Laertin? Si sinqerisht, ej, m'u përgjigj sinqerisht. Pyetje Laert. Ja, sinqerisht, ti ti ti. Është vetëm për mua kjo pyetje. Laerti, po unë e di me ti Laerti. Po, ndërkohë që flet i bi dhe i bi dhe jo, kjo. Jo, një sekondë. Na trego tamam si. Se sinqerisht flet e gjesti. Edhe një herë. Mm. Pse e menoj vetëm për 20 ditë këtu brenda në shtëpi thua ti? E menon jetën jashtë me Laertin. Jashtë mi se të një këtu, këtu jeti. Po pra, po them, ti atëherë ti mendon këtë gjë që unë po menoj 20 ditë. A e menon jetën jashtë me Laertin? Po e mendoj, po, jo. po! Po që ka pra, që i mua të? Po! Kaq, për shyqyr zotit. Jo, po unë mendoj se... Ha, e more! O, bë, o, s'ki faj ti, o, pasha Është me aluca sot, s'kem po s'ja O, ky ka faj, o, bo, ky që ka lexu 500 libra dhe s'ta thot troç, po, e hin. Tani dhe kthehet këtu. E ti, Laert Vasili, amanet, a e menon jetën me Valbonën. Si, sinqerisht, veç për ta bëj pyetje. Fol. A? Po ta boni për pyetje. Po, a e menon The same Valbonën, question. a e menon me Valbonën me çu jetë jashtë? Vetëm me Valbonën. A? Vetëm me Valbonën. S'pa të një mërë burë. Vetëm me Valbonën. Po de? Vetëm me...